Gjatësti në sëpran verës dhe verës, veçanërisht në fundjavë, porti i Durrësit dhe më i madhi në vend, vizitohet nga shumanie turistike dhe jahte. Superjati Resident është vizitori i kësaj fundjave në autoritetin portual Durrës, i cili është një nga jatet motorike më të shpejta, ndërtuar në vitin 2021 nga firma Emir Njohur International Shpirek Ancona. Resident karakterizohet nga një struktur alumini rreth 70 metra e gjatë, zhytje maksimale deri në 3 presje 35 metrë dhe ka një volum prej 1.401 këtë. A i lundron në flamurin e Maltës, vend ky i cili renditet i treti në botë për numrin e jahteve të regjistruara me këtë flamur. Pasi ka vizituar portin e Durrësit, jahti ka vazhduar destinacionin e ti.